Vitiri shkollor 2018-2019 do të filloj me risi për arsimin bazë. Përkatësisht, klasat e 11-ta dhe të 12-ta kanë ndryshime përsa i përket kurrikulës mësimore. Në përputhje me urdhëresat që kanë dar Ministria Arsimit, Sportit dhe Rinis, do të jetë kurrikula e klasës së 12 që do të ketë ndryshime thelbësore. Në semestrin e ardhshëm për nxënësit e klasave të 12-ta do të ulet numri lëndëve për tham dhe do të shtohen ato me zgjedhje. E thënë ndryshe, nxënësve do t'u jepet mundësia të zgjedhin se çfarë lëndësh duan të zhvillojnë në bazë të prioriteteve që ata kanë për studimet e larta. Këto ndryshime kanë filluar të aplikohen në gjimnazin Konstantin Kristoforidhi. Drejtoresha e shkollës thotë se ata tashmë kanë filluar të zbatojnë këtë urdhër të Ministrisë së Arsimit dhe ky proces është duke u zhvilluar sipas disa fazave. Kurrikula e klasës 12 për vitin shkollor 2018-2019 do të ketë risi. Kjo është dhe në përputhje me të gjitha urdhëresat që ka sjellë Ministria e Arsimit. Risia që në faktin në nxënësit të orientohen akoma më mirë drejt prioriteteve që kanë, drejt ëndrave që ato kanë, duke u përputhur në kurrikulumin bazë kompetencash, që do të thotë aftësive dhe shkatësive dhe talentit që nxënësit shpalosin. Ndërkohë, në shkollën tonë është punuar në lidhje me kurrikulën e klasës së 12, është zhvilluar në disa faza. Faza e para është këshillimi i nxënësve me mësuesit kujdestar, kemi bërë takime me prindërit për t'i orientuar drejt fëmijët e tyre në përzgjedhjen e lëndëve. Sigurisht dhe kemi dorëzuar dhe formularët dhe jemi në mbledhjen e formularëve në lidhje me klasat që do të formohen në vitin akademik 2018-2019. Kjo është një rrugë e pashkelur, është një risi, po gjithsesi ne kemi punuar fort që të gjitha dëshira dhe andrat e nxënësve të bëhen realitet për të vazhduar në programet e universitetit të tjerë. Risia e kësaj kurrikule në përqasje nga kurrikula e vjetër që ne kemi punuar deri tashmë është sepse ulet numri i lëndëve bërthan. Lëndët bërthan janë lëndët kryesore që zhvillohen në të gjithë shkollat dhe pastaj është kurrikula me zgjedhje. Dhe në kurrikulum bërthan, ne duke folur në gjuhën e fushës së kompetencave, do të zhvillohen në tre fusha. Në fushën e komunikimit gjuhësor, në gjuhë letërsi, në fushën e komunikimit gjuhësor, po në gjuhë të huaja, anglisht, frëngjisht, italisht, apo gjermanisht, dhe matematika. Këto janë lëndët bërthan, ku nxënësi do të ketë 17 orë javore. Pjesa tjetër do të subvencionohet me shkencat e tjera. Drejtoresha konfirmon se kjo risi është mirëpritur si nga nxënësit ashtu edhe nga prindërit e tyre, sepse nxënësit e fillojnë kurrikulën në përputhje edhe me kriteret që duhen për të vazhduar studimet e larta. Qëllimi i këtij ndryshimi është orientimi nxënësve drejt profilizimit për studimet e larta.